bashkëngjëra përfshirë personi përgjigjet. Përfaqësues të Ministrisë së Planifikimit Hapësinor u takuan sot me qytetarët të komunës së Ferizajt, pronar të tokave në 6 zona katastrale ku do të shtrihet autostrada Prishtinë-Shkup. Pronarët e tokave nga fshatrat Babushi Serbëve, Cernil, Surqin, Mirash, Rahovic dhe Sazli interesoheshin për çmimin që do t'u ofrohet si kompenzim për tokën që do t'u merret nga shteti për ndërtim të autostradës. Mos e shkini se bujt jo është, ashtu i ka, lesh me qyta po jetë, jam nërë kokën e drëmbët, po jam nërë bukët, nëse ja pagun të jetës, po ka me 2-3 milja pagosh, po a i toka po hukë, po shkini. Interesi nacional këtë i përshakujë, edhe në përshakujë, jam për atë. Po të dim do, sa e ka hoki, po të ne unë në kërë në kërë në kërë në kërë në gjukohë, sa jem në probleme nga si përshakujë. Më bëllo smimin, sa të me di sa më bëllo. Jo për të më shetë i morë. Qashtu? Më shetë që orë, sa kam në me gjukohët, me gjukohët nuk kam punën e. E, ti, a petë ti me nëzirë, shtë ti kam nëzirë që to. Se kam të avu që ta të punin, që ta të punin, që e ki i mërdore, se kam të avu me pore me i. Se kam shkup, shkup e ki në hyrë e në jërë, në ditoni në jërë. Jena autoban ki me pagu, kam o pagu që ki autoban, a petë kam një morë pore shtë ti. A tu ka jështë kam o këtë i përë, tu ka heve që ty me. Mirë po, drejtori Departamentit për Shpronësim nga Ministria për Planifikim Hapsinor, tha se çmimin do të caktoj Ministria Financave në bazë të vlerës reale të tregut. Më në thashtë të ndane, me legjë është autorizune vetëm ata me bom vlerësimit prona. Ata vlerësimin pas vendimit pari ku ju ka shku dokumentacioni komplet, ata fillojnë me vlerësimit, e bojnë ekspert të lemis që janë vlerësus licensun, kanë me dalë të renmi, pas se cilën prona individualisht, edhe vlerësimi kryet prej tyne. Vlerësimi bojnë në bazë vlerës pronës, jo në bazë klasave, që është pozitive për banorë një farënyrë, se të regon vlerën sa e ka në trek sa kushtën ajo. Edhe përfundimi është me vendim përfundimtar, dealin vendimi fundit e ka në veti edhe çmimin. Tash nuk dihet për çmimin, sepse se cila pronë kam u vlerësu individualisht. Përfaqësuesit e Ministrisë së Planifikimit Hapsinor u bën thirrje qytetarëve të Ferizajt që ta lajmërojnë këtë institucion për çfarë do mosmarrveshje pronësore para se të bëhet shpronësimi, pasi mjetet do të derdhen në xhirollogarinë e personave që figurojnë si pronar të parcelave përkatëse.